Bëri Mati jokesit edhe pjesës fytit. Do kush me lingoj dhe Jo, absolutisht. Ne duam thjesht të bëjmë pjesën e omën të fytit, Aldi. Se jo qini. Po sa e thënë gipsin. Ogen drejt. Deri këtu, a kishim të të fyt. Deri Se di tjeti. Deri te stomaku mendoj. Ai mjafton. 33. 33. Për së gjalli 33, Atëherë, Po për së gjërë. për së zëri 46. 14, okej, 46. Shkodrani ti? A po, nga Lesha. Nga Lesha, Lesha. Dhe siç të thamë për bashkëpunimin, pra që ishte reklamat që janë në billboard e këto kushtojnë Rëndësi ka që Janë të jetë energjia dashamirëse. Po. Por mendoj se me energjinë tonë pozitive dhe me të gjithë këtë pyetje që të bëmë, besoj që ne jemi më të duhurit për të qenë pjesë. Ma ofertën Pjesë serioze bashkëpunimit. besoj nuk është. Dhe, kështu se... Mbase Edhe kjo lloj takimi se ishte ai shumë shumë interesant, shumë ndryshe.